Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya kathira al-afwi amman kathura adh-dhanbu ladayhi, ja'aka al-mudhnibu yarju as-safha an jurmi yadayhi, ana dayfun wa jaza'u ad-dayfi ihsanun ilayhi. Falenderimet dhe lavdet e sinqerta i përkasin Allahu Gjellëshanu. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij. O Zoti ynë, ty të lutemi, mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty. O Allah, mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika për te dhe nga dashuria për ty. Mos i dëno ato zemra që janë përmallura në takimin tënd, të janë mbushura me dashurinë për ty dhe për profetin tënd. O ti shumë falës ndaj robit që shumë ka mëkatuar, tek ti po vjen mëkatari faljen tënde duke shpresuar. Zoti im, jam mysafir tek ti, e mysafiri duhet nderuar e respektuar. Vëllezërit e mi të nderuar dhe modrat muslimane, së pari do të kuptojmë se i madhi Zot na ka falë shumë dhe na ka begatuar me të gjithë mirësitë dhe begatitë. E nëse ne mendojmë se po bëjmë diçka, do ta dimë shumë mirë se atë që po bëjmë po me mirësitë e Allahut Xheleshanu po e bëjmë. Po me begatitë e Allahu Xheleshanu po mundësojmë dhe po realizojmë. Ata cilët mundsuan këtë takim janë mirësitë dhe begatitë e Allahu Xheleshanu, të cilat ja ka vënë dispozicion që realizuan një gjë të tillë. Ata cilët e përcjellin këtë takim drejt për drejt i radiopendimi, janë mundësitë dhe begatitë që i ka falë Allahu Xheleshanu që i përdorin për mirë. Hoxhallarët që flasin janë mundësitë dhe mirësitë dhe begatitë e Allahu Xheleshanu që na i ka falë. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wallahi jemi bërgjli Allahu Xheleshanu. Mos mendojmë se po bëjmë diçka të madhe. Mos mendojmë se po i japim në diçka të madhe Allahu Xheleshanu. Ai është Zoti i gjithësisë, sikur të gjithë njerëzia të mohojnë, sikur të gjithë njerëzia të jenë mos mirënjohës ndaj tij, ai mbetet Zoti i gjithësisë, Zoti i qiellit dhe i tokës. E sikur të gjithë ne të jemi si më i devotshëm që mund të ishte në sipërfaqen e tokës, as nuk i shtojmë pushtetin dhe as nuk i shtojmë atij mirësinë dhe begatinë absolutisht. E kam frikë ditën kur do dalim përpara Allahut Xheleshanu, ato namaz, ato agjërime, ato vepra të mira që ne i bëjmë të gjitha me radhë, kur të vejmë peshore krahasuar me mirësitë dhe begatitë që na ka falë i madhi Zot Allahu Xheleshanu, kam frikë se të jenë shumë të mangëta dhe nuk do barazohen kur. Përpara kam pasur për tilla me xhlise dhe tubime të hajrit dhe të begata, ta'alu nu'minu sa'a. Jani të bashkohemi, të rrim të gjithë bashkë dhe të besojmë për disa momente. Besojmë për disa momente të ringjallim dhe të rifreskojmë besimin ton për disa momente duke përkujtuar Allahun Xheleshanu. Zemra ka nevojë për ushqim, shpirti ka nevojë për ushqim. E ushqimi i shpirtit dhe i zemrës është ai që e zbriti dhe e shpalli Allahu Xhelaluhu. Ajo është ushqimi i zemrave, ajo është ushqimi i shpirtit. Ato kur nuk duhet ta lejmë në një anë dhe asnjëherë nuk duhet ta shkëpusim nga bisedat, nga tavolinat tona, nga mezhliset tona. Bashorti me bashortën, me fëmijën, me shokun, ashtu siç ulemi, qajmë hallim, pimi kafe apo bëjmë bisedë për jetën konstruktive apo diçka për punën, asnjëherë vëllezërit e mi dhe modrat e mia mos harroni Allahun Xheleshanu. Kujtojeni Allahun, ka për t'i kujtuar Allahu Xheleshanu juve. Dhe kemi domosdoshme që neve të majmë shpirtin gjallë, dhe të majmë zemrën tonë me iman edhe me besim. Rabbi la tadharni fardan wa anta khayrul warithin. Duaja e një prej profetëve më të mëdhenj, Zekerias alayhis salam. O Zoti im, mos më lër mua të vetëm të vetmuar, pra pa trashëgimtar. Dhe ti je trashëguesi më i mirë.
Ti je trashëguesi më i mirë pas gjithë atyre cilët të vdesin, pra ti do të mbetesh, kuptimi i ajetit. Po të shikosh duat e profetëve alayhimus salam, do të shikosh se në to kishte një edukat dhe kishte një moral me Allahun xhaleshanu. Dua e cila vjen në formën më të bukur dhe në ligjëratën më të përshpirt ndaj Allahut xhelle xhelalu, më me përulje, me përkushtim. E neve sot flasim për Zekerian alayhis salam, ndërkohë që flasim për një nga gjigantët e vargut profetik, këtë profet madh. E ne jemi ato që jemi, mbase nuk kemi as gradën edhe mbase nuk kemi as formimin e duhur për të trajtuar një temë kaq të bukur dhe për të trajtuar një temë për njëri kaq të madh sa Zekeria alayhis salam, por tregojmë diçka nga ajo që tregoi Allahu xhaleshanu, nga ajo që treguan njerëzit e fesë. E përcjellim diçka me përkujtu njëri tjetrin, edhe me përfitu diçka nga ajo që na la neve i madhi Zot në Kur'anin famlar. Momentin që ky profet i madh e kupton që ka qenë i sprovuar me një sprovë të madhe. Ai s'kishte fëmijë. Nuk kishte fëmijë deri në moshë të thyrë. Imagjino vlla ime dhe motra ime, këtu duhet lehtësohet çdo kush që akoma dhe ende nuk ka fëmijë. Sepse e para, ai që s'ka fëmijë, kjo nuk është dënim prej Allahut patjetër. Kjo është një sprovë. Dhe unë po ju them juve se ka prej njerëzve cilët nuk kanë pas mbi këtë jetë dhe ato nuk i ka pengu kjo sprovë që me hyje dhe me fitu xhenetin e Allahut. Sa që thot profeti alayhis salatu wassalam, thot do të ketë thot prej besimtarëve që s'kan pas fëmijë në dynja dhe kur shkojnë në xhenet do i thonë Allahut: "O Zoti ynë, të lutemi o Allah, ta provojmë edhe në ndjenjën e të qenurit prind atë na mundsosh të kemi një fëmijë dhe Allahu xhaleshanu i fal fëmijën në xhenet." Subhanallahu. E teksa neve themi edhe flasim për ato që s'kam fëmijë dhe janë sprov, mendja kthehet tek vetvetet tona që na ka furnizuar Allahu xhaleshanu me këtë mirësi, me këtë bukuri dhe na i ka zbukuruar jetën neve me fëmijë. Edhe tash unë jam në dilemë me veten time, edhe them kush është në sprov më të madhe, ai që ka fëmijë apo ai që s'ka fëmijë. Ati që Allahu xhaleshanu akoma si ka fal fëmijë apo ati që Allahu xhaleshanu i fali fëmijën? Se sa për kushtim çaj edukimi do fëmia, edhe sa do fëmia që ti rish pra e të përkujdesesh për të. Nuk është përkujdesja vetëm të ushqimit. Nuk është përkujdesja vetëm të veshmbathja, nuk është puna që e rrita fëmijën. E rrita Allahu xhaleshanu, e ecën fëmia, rrisin njëri tjetrin. Ka pas prej baballarëve tonë edhe prej vjetër që rrisin nga 12 fëmijë. Jo neve që me 2-3 fëmijë dhe u lodhëm u kuputëm. Edhe kur vjen puna, çështja është si po i nxjerrim këto fëmijë, apo i nxjerrim të hajrit apo nuk po i nxjerrim të hajrit. Çështja është apo i japim besimin apo nuk po i japim besimin. Këtë amanet edhe këtë dhurat të paçmuar që na e fali neve Allahu xhaleshanu apo dim neve ta vlerësojmë ashtu siç duhet dhe ta marrim këtë amanet për cilën do pyetemi para Allahu xhaleshanu ashtu siç duhet, edhe të japim përgjigjen që duhet ditën që do të qëndrojmë para Allahu xhaleshanu. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kur Allahu xhaleshanu e përmendi çështjen e fëmijëve në Kur'an, e përmendi në 2 aspekte. E para tha, fëmijët janë bukuri dhe janë begati e kësaj jete. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al-munqantara. Është zbukuruar për njerëzit bukuria ose dëshira e kësaj jete, dëshirat e kësaj jete prej femrave, prej fëmijëve dhe prej pasurisë. El malu zina wa el malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Pasuria dhe fëmijët janë bukuritë e kësaj jete. Wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaba wa khairun amala. Ndërsa veprat e mira dhe të mirat që do të mbeten tek Allahu xhaleshanu janë ato që shpresohet më tepër në tokë dhe janë më të vlefshme. Ndërsa nga ana tjetër, i madhi Zot Allahu xhaleshanu e trajtoi çështjen e fëmijëve si sprovë të madhe dhe është ajo pikrisht ajo që hym neve pranë temën tonë me kuptu përgjegjësinë ne si prind, se nuk është çështja bë fëmijë dhe leje sa ecën vetë rriten vetë. Çështja është të fëmijë që kemi neve që ne i ka falë Allahu xhaleshanu, çfarë do bëjmë me to? A do kujdesemi për to, të japim besimin? Ato janë e ardhmja, ato janë investimi jon. Vallahi ju a them me shpirt dhe ju a them
me besim të plotë dhe me mbindje të plotë. Sikur neve, ashtu siç bëjmë projektet tona për jetën, ashtu siç bëjmë këto aktivitete, ashtu siç përkushtohemi, pra të bëjmë diçka për fen, sikur të kishim kushtuar rëndësi për fëmijët tonë, që t'i edukojmë me besim, me moral, me arsim. Vallahi do ishte investimi më i mirë i jetës tonë, edhe dil para Allahut xhaleshanu dhe rri fatës faqe bardhë. Rri para Allahut xhaleshanu hu fytyrë bardhë dhe faqe bardhë për atë që ke bë. Mos mendo se ti ke për shkliru botën edhe ke për t'i dhënë kësaj feje dhe ke për të bën nomin. Jo më vllai im, jo, vendosi tull në ndërtesën e madhe të Islamit. Edhe mundsoj edhe fëmijëve tuaj që ata ta vazhdojnë këtë ndërtesë dhe ta ndërtojnë. Jo baba, mashallah, duke punu për fe, duke bën nomin, kurse fëmia nuk ka lidhje dhe s'ka haberin me këtë punë. Neve të bëjmë sebepet, pastaj në dorën e Allahut xhaleshanu është udhëzimi dhe është drejtimi i tyre. Prandaj madhi Zot në Kur'anin famlar tha: "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah." O ju që keni besuar, që i thoni vetes besimtar, mos të ndodhi kurrë që juve pasuria dhe fëmijët që ju fali Allahu xhaleshanu, që janë begati dhe mirësia Allahu xhaleshanu, t'ju largojnë juve nga përmendja e Allahut. Si ka mundësi me të largu? Po ka mundësi, se përmendja Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar, në surën Kaf tha: "Wa amma al-ghulamu", ndërsa djali që ishte tek historia e Idrit, fa kana abawahu mu'minin fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Prindit e tyre ishin besimtar dhe Allahu xhaleshanuhu këtë fëmijë, nëse do të arriste, do të bote jo fëmijë mbar, do të bote fëmijë tërësët, e do të anote zemra e prindërve nga fëmija, e do t'i mashin hatrin fëmijës, e ka mundësi do të shkon edhe në kufër. Ka mundësi do të shkon edhe në kufër, vetëm duke i majtë hatrin fëmijës. Sa prind duke u bë fëmija të shlidh me fëmijën me shpirt, si shlidhet prindi me fëmijën, e kur vje puna ja mulot zezat, i bëhet krate e keqa ke zullumi. Të pakët janë ato burra që ja thonë fëmijës në sy, sidomos kur fillon fëmija rritet, edhe t'ja thush fëmijës që ka, birim, merë herë fëmijën, ule herë, si babaxhana dhe thoya dy fjalë të mençme. Mos rrigjë ditën siç rrin disa zotin arrit duke lut domino, e duke pi birra ne, duke bë lloj-lloj gjonash duke humb kohën, e çfarë preti të dëgjoj fëmia pastaj? Merë herë fëmijën, ule herë fëmijën. Jepi disa mësime të vlefshme për jetën nga eksperienca jote, nëse nuk ke dije fetare të mjaftueshme. Çoje me i hoxh që të mësoj. Mundsoja që ta bëj një arsim i shkollë të mirë, se ke amanet para Allahut xhaleshanu, e nëse e ke kry kët, ke marru punë, je mashallah, je për smari, për Zotin e Madh. Allahu xhelle xhelalu thot në Kur'anin famlar: "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha 'indahu ajrun 'azim." Dijeni mirë se pasuria juaj dhe fëmijët e juaj janë fitnë, janë sprovë për ju. Jemi në sprovë o vëllezër ke fëmijët tonë. Ja ke ato që neve i shohim në knaqet syri. Tash ato që neve i shohim edhe në knaqet shpirti, kur vim nga puna që jemi të lodhe, merr vajzën prerë çlodhesh. E merr djalin pak lozmet edhe ti gjithë lodhja e gjithë ditës. Jemi në sprovë me këto fëmijë. Jemi në sprovë mos e harro vlla ime dhe motra ime. Nënat e këtyre fëmijë dhe baballarët e këtyre fëmijë jemi përgjegjës para Allahu xhaleshanuhu. E nëse këtë sprovë do ta menaxhojmë mirë ashtu siç duhet, pa dyshim që do të na ngrejë Allahu xhaleshanuhu të japi mirësinë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. E nëse do të dështojmë në edukimin dhe në përkushtimin tonë ndaj fëmijëve tonë që i kemi sprovë, ashtu siç i kemi begati dhe mirësi, atëherë vllai im dhe motra ime do të ketë dështim për ne në dynja edhe në ahiret. Po të shikosh tek profeti ynë alayhi salatu wassalam, i dërguar i Allahut, nxiste që besimtarët kenë sa më shumë fëmijë. Nuk po themi bë fëmijë edhe lej mazdore, absolutisht. Po themi që të bësh fëmijë dhe ti nxjerrësh të hajrit. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam, siç tregohet në hadith, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muru bil ba'a wa yanha 'anit tabattuli nahyan shadida. Profeti alayhi salatu wassalam nxiste për martesë dhe kur nuk mund të lejote, gjithmonë ndalote pra që njeriu të jetojë beqar. Që njeriu të jetojë beqar dhe thoshte te zawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikumul umam bikumul anbiya yawm al qiyamah. Martoni prej femrave ato që janë dashura, që t'jeni edhe ju të bëni një jetë të bukur dhe të kënaqshme.
edhe që lindin fëmijë, fëmijët e juaj, sepse unë do të mburrem dhe do të krenohem me ju ditën që do dalin përpara Allahut xhaleshanu, para të gjithë ymmetëve, para të gjithë profetëve. Ymmeti i Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam lindin fëmijë, i edukojnë dhe i rrisin ata të hajrit, dhe këto fëmijë bëhen respektues ndaj prindve të tyre dhe ndaj paraardhësve të tyre. Dy gjëra vëllezërit e mi dhe motrat e mia nuk i ka njoft historia islame ndonjëherë. Vetëm se ne i mësuan ata cilët nuk janë muslimanë dhe ne i morëm nga jo muslimanët. Dy gjëra s'kan ekzistuar në umetin islam. E para, s'ka ekzistuar shtëpia e fëmijës për jetimët, ku ka pas bo vakinë e jertë ngelshin jetim fëmijët. Vetëm se do gjeshe muslimanët që i merrnin përsipër, pra u bëshin kefil, si thot profeti alayhi salatu wassalam, wa kafilul yatim fil jannati ka hatain. Unë edhe si përmarrësi i jetimit ose kujdestari i jetimit do të jemi kështu bashkë në xhenet. Ku ke pa ndonjëherë në umetin islam që të ketë ekzistuar shtëpia ose azili i pleqve, shtëpia të moshuarve? Ka ardita, ja ai fëmijë që nuk e rrit me fe, që nuk e rrit me besim, vallahi nuk bëva ki një musliman ta lej prindin ta çojë atje. Pashallah. Disa të futen edhe nga se ka ndryshuar kohët, ka ardhur modernizim, jemi të ngarkuar. Shive unë i hypi makinës, ikim punë, dala në i larg e kështu. Edhe vallahi nuk kam kohë, më mirë çoj atje kujdesën tjetër, paguaj lekun valla, paguaj lekun, vetëm të marrin prindin mirë. Pashallah, unë kjo nuk është tamam, për Zotin e Madh. Rritë fëmijën, do bëhesh prind nëse nuk je, ose sot je fëmijë dhe menojë, para mendoje, atë fëmijë që me aq punim e ke rrit, që notën gjumin nuk e ke vonë sigur ka qenë pa qef, ke qenë i gatshëm prej gjakut tat dhe prej shpirtit tat me e dhonë, kur të vikoha që ti mos tepër mi ke nevojë, që tani gjosh i fjalë prej fëmijës tat dhe të të rria afër, të të shojë atje në azil. Shka mër baba atje, vazhdo mër baba atje. Vallai, rritin i fëmijët me besim dhe me islam, se pashallah unë do t'ja shikni hajrin kësaj pune, kur juve të keni ditën që do të keni mos tepërmi nevojë për ata. Në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, i dërguari i Allahut na trajton neve dy gjëra ose dy aspekte. E para është një hadith i mrekullueshëm për sprovën e humbjes fëmijës, ku Allahu xhalleshanu i pyet engjëjt që i marrin shpirtin e fëmijës vogël. Është e dhimbshme. Dhe i thot, a e morët, thot, shpirtin e fëmijës së robit tim, lules së zemrës ti, lules së zemrës, fryti zemrës, lulja zemrës. I thonë, po, Zot, çfarë tha robi im momentin që ta merr Allahu xhalleshanu fëmijë? Ai ta jep, ai ta merr. Ai të jep prap fëmijë. Allahu xhalleshanu të shpërblen për gjithçka. Thonë engjëjt, thonë, o Zot, duroj, bëri sabër dhe falenderoj. Ndërtojnë i robit tim një banesë në xhenet dhe quhet në atë Beitul Hamd, shtëpia e falënderimit. Ndërsa në hadith tjetër, dikush i thotë Ebu Hurerës, o Ebu Hurere, 2 fëmijë mi ka marrë Allahu xhalleshanu. Hadithi vërtet tek Imam Muslimi, 2 fëmijë mi ka marrë Allahu xhalleshanu. A keni gjuna i gjë prej profetit alayhi salatu wassalam për gjendjen time? Po i thotë, e kam një gjuhë të dashurin tim, profetin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili thot, fëmijët e besimtarve janë fëmijët e xhenetlinjve. E ditën që do dalin përpara Allahut xhaleshanu ato fëmijë, pra që i ka marrë Zoti, do të shkojnë e do t'i tërheqin prindit e tyre prej dore ose prej rrobash derisa t'i fusin në xhenet ato. Ndërsa në hadith tjetër, profeti alayhi salatu wassalam thot, idha mata ibnu Adama inqata amaluhu illa min thalath. Në momentin që shkëputet nga jeta i biri Ademit, do të vdesësh nesër vlla ime dhe motra ime. Dhe gjithë veprat e tuaja vulosen edhe mbyllen përveç 3. Dhe njëra prej këtyre është fëmia i cili lutet prindin. Do të dali prindin ditën e gjykimit, hadith tjetër të vërtetë tek Imam Muslimi, dhe do të thotë, ja Rabbi, o Zot, këto grada dhe këto pozitat mëdha që më falet i mua Allah. O Allah, këto pozitat mëdha që më falet mua. S'kam punu për këto. Nuk janë këto veprat e mia, nga se më erdhi mua kjo mirësi, o Allah, sa i robi e di veten e vet sa mund të meritoj tek Allahu xhaleshanu. I thot Allahu xhalla xhelaluhu, kjo është duaja dhe lutja e pastarësve tuaj që kanë bërë për ty, e fëmijëve tuaj të hajrit, cilët janë lut për babën.
Boje fëmijën të hajrit, rrite, edukoje, se do të lutet për ty, nuk do të harroje, do të vinë shpërblime, ty të rritet numri llogarisë ke sevapet. E nëse fëmia nuk do të përkujdesesh për të, nuk ka përkujdesje për ty vllai, nga fëmia jote. Ajo që desha të them me këto 4 hadithe, 2 që janë momentin që fëmia ikën para prindit, edhe 2 që janë momentin kur fëmia ikën pas prindit. Pra e përcjell prindin nga kjo jetë. A e shikoni o vëllezërit e mi dhe motrat e mia se fëmia vetëm hajër ka si në momentin që ikën përpara teje që ta merr Allahu xhaleshanu, si në momentin që ti ikën edhe e le fëmijën mbrapa, fëmia i hajrit dhe vetëm hajër dhe vetëm dobi ka për prindit e tij pra. A ka në i të keqe nga të pasurit fëmija? Absolutisht jo, vetëm hajër dhe vetëm mirësi ka. Por ka diçka, fëmijët, ajo që tham janë amanet dhe përgjësi. E nëse me këtë amanet do të tregohesh i kujdesshëm, puna jote do të jetë shumë rregull tek Allahu xhaleshanu. Ashtu siç kemi përgjësi pra për rritjen e tyre me të gjitha mundësitë që kemi në qoftë ana e ushqimit, qoftë ana e veshmbathjes, ashtu duhet kemi edhe përgjegjësinë për arsimimin, madje kjo është përgjegjësi më e madhe. Thot profeti alayhi salatu wassalam: kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Çdo kush prej jush është përgjegjës. Është përgjegjës, nuk është fjala vetëm për drejtorin që ka punonjësit në punë, absolutisht. Nuk është fjala vetëm për drejtuesin edhe udhëheqësin i cili ka poshtë popullin e tij për të udhëhequr dhe për drejtu. Këtu është fjala për gjithë secilin që është kryefamiliar gjithashtu dhe që ka në përgjegjësinë e tij, ka familjen e tij, ka fëmijët e tij. E çdo përgjegjës, thot profeti alayhi salatu wassalam, do të japë llogari për ata që ka pasur nën përgjegjësinë e tij. Fëmijët janë e ardhmja jonë, janë e ardhmja e besimit tonë. E nëse do të investohet për to, atëherë edhe ardhmja jonë do të jetë e bukur dhe e lullzuar me lejen e Allahut xhaleshanu. Imam Ghazaliu thot: fëmia është amanet për prindit. Zemra e tij e pastër është si xhevair. Zemra e pastër e fëmijës është si xhevair, si fleta e bardhë, nuk është shkruajtur te asnjë gjë. Nuk është mbush ajo fare. E nëse thot do ta mbushësh atë me mirësi, zemrën e fëmijës, dhe do ta mësosh, do ta ushtrosh për tek e mira, atëherë do të dali prej tij një fëmijë edhe një ardhmë e dobishme. E nëse do ta mbushësh me të keqe, edhe nëse ti do ta neglizhosh, kështu me këto fjalë do ta neglizhosh, siç neglizhohet kafsha, se kafsha vetëm lehet me i dhon ushqim, edhe me i siguruar atë vendin ku me nejt tamam, që mos me marrëdhëfe, mos me pas kushtet më jetike. Absolutisht vetëm kafsha, Zoti na ruaj. Atëherë do t'i shifet sherri kësaj pune në të ardhmen. Është e padiskutueshme se ato janë e ardhma, ajo do të vi 10 vjet, 20 vjet dhe ato janë brezi pra që trashëgojnë brezin që hikën. Ndërsa Imam Ibnul Qayyim el-Jauziyja rahimahullah thot: nëse do të marrësh në analizë problemet e fëmijëve, do të gjesh që në shumicën e rasteve, përgjithsisht ato janë pra burimi i tyre është tek prindit, Zoti na ruaj. Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar tha: ja ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Thot Allahu xhaleshanu: o ju që keni besuar, mbroni vetvetet e juaja, runi vetvetet e juaja, runi familjet e juaja nga dënimi i Allahut xhaleshanu. Runi vetvetet e juaja, runi familjet e juaja nga dënimi i Allahut xhaleshanu. Këtu Umar ibn Khattabi radiallahu anhu lidhje me këtë ajet çfarë thot, mësojeni vetveteve të juaja dhe familjeve të juaja të mirën dhe edukojeni ato për mirë, pra që të shpëtoni nga dënimi i Zotit dhe të fitoni shpërblimin e Allahut xhaleshanu. Enesi radiallahu anhu transmeton nga profeti alayhi salatu wassalam se ka thënë: Allahu xhaleshanu do ta pyesi çdo përgjegjës për atë që kishte në përgjegjësi, derisa të pyesi burrin për familjen e tij, pra kryefamiljarin për familjen e tij. Ndërsa Maqil ibn Yasar thot, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam: kushdo njeri që Zoti i lën përgjegjësi për të tjerë, ai nuk i këshillon ata dhe nuk i orienton për mirë, nuk do ta ndjejë erën e xhenetit, Allahu na ruaj. Kushdo njeri që Allahu xhaleshanu atij i lën përgjegjësi mbi disa të tjerë, ma e men vllajim se e ke për familjen tate, dhe ai nuk i orienton dhe nuk i këshillon për mirë ata, nuk ka për ta ndjejë erën e xhenetit, është hadith i rëndë, Zoti na ruaj. Sidomos në kohën tonë, vllajime dhe motrajime, kur e keqja është shumë kollaj e arritshme, shumë lehtë e arritshme. Çfarë raporti ke me fëmijën tënd? Çfarë raporti ke me fëmijën tënd? Çfarë raporti ke me fëmijën tënd? A ke komunikim?
A je I hapur me fëmijën tatë? A ndjek fëmijën tatë me papra? Nuk po themi me u bo spion ke fëmija, edhe me u bo njeri pra që e ru nga mrapa më qeftas, nuk po themi kështu, për të mirën e ti duhet me pas se qa bo. Duhet me pas se sot e kete tableti, e kete iPad, e kete telefoni, e kete Facebooku, sot e ke kollaj fare. Gjëra të cilat ti nuk I prano për veten ta dhe si mund t'ja pranosh fëmijës tënd. Është shumë kollaj e arritshme e keqja pra sot në këtë ditë dhe duhet kjo sprovë edhe kjo përgjegjësi neve na rritet edhe më shumë akoma në ditët tona, që sot neve kemi të keqen shumë pranë. E nëse nuk kemi të kujdesshëm, nëse nuk kemi këshillues, vallai ka shumë mundësi që të dështojmë Zoti na ruaj. Dikush thot, po të kufizosh numrin e fëmijëve, do të jesh më I suksesshëm. Edhe fillojnë pastaj dalin te planifikimi familjar. Për sa I përket kësaj teme, ju a thash edhe pak më parë. Vallai nuk kanë qenë më dishëm njerëzit e thjesht po them përpara. Nuk I kanë pas mundësitë që kemi neve sot. E megjithatë kanë rrit fëmijë të hajrit nga 12 e nga 13 e nga 10, nuk I ka pengu kjo. Dikush thot me bo pak fëmijë se shtimi I popullsisë është shkaku I varfrisë. I dim të gjithë neve fetvat se çfarë thon dietarët e Islamit për këtë punë. Unë po e trajtoj edhe nga një aspekt tjetër. Me bo planifikim familjar me kuptimin që 2 fëmijë, 1 fëmijë është pak, 2 fëmijë janë shumë. Kjo nuk I takon një muslimani. Kjo nuk I takon një muslimani. A nëse do të thushti që unë fëmijët e mi do bëj një farë planifikimi që unë fëmijët e mi do mundohem çdo 2 vjet ose çdo 3 vjet ose çdo 4 vjet, sepse kështu lehtësoj edhe bashkëshortën time, I vin ndihma saj, sepse kështu mundem që t'i përkushtohem më shumë gjithë secilit prej tyre dhe t'i edukoj inshallah ashtu siç duhet. Pra që t'i marrësh gjërat për të mirën e edukimit edhe për të mirën e sistemimit dhe të përgjegjësisë pra, atëherë kjo nuk ka problem. E nëse do të kufizote ashtu siç tham pra në fillim që planifikimi familjar që mos me bë më shumë se 2 fëmijë ose se 3 fëmijë, kjo nuk ka origjinë Islam. Nuk është puna pra vllaim se ke për t'i rrit ti ato. Ato I rrit Allahu xhelleshanu. Si thot në Kur'anin familjar. Thot wala taqtulu auladakum min imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Thot Allahu xhelleshanu në 2 ajete në Kur'anin familjar. Në surën An'am dhe në surën Isra. Thot, kur thot mos I mbysni fëmijët e juaj, thot, nga frika prej varfrisë ose prej varfrisë, në 2 raste. Dhe në rastin e parë Allahu xhaleshanu thot, neve ju furnizojmë ju dhe ata, dhe në rastin e dytë thot, ne I furnizojmë ata përpara jush. Allahu xhaleshanu. Ti mundohu që ti bësh sebebet që ti arsimosh, që ti edukosh, ti fusësh besimin, pra ashtu siç duhet atij në shpirt edhe në zemër, se në vegjëli fëmia merr më mirë, edhe merr më bukur, edhe I qëndron, edhe rrënjoset ajo që e jep tradita jote familjare. Po që se nuk je vetë prind besimtar, nuk je I mirë, nuk bën atë që duhet për veten tate, mos prit tek fëmia jot pra që të bëj ai atë që do ti. Shtimi I pasardhësve është prej begative të Allahu xhelleshanu. Siç e përmendi Allahu xhelleshanu në Kur'anin familjar në gjuhën e Shuaibit alayhis salam. Wadhkuru idh antum qalilun fakaththarakum. Dhe përkujtoni juve popullim kur ishit pak dhe Allahu xhaleshanu ju shtoi juve. Pra ja përmend atyre si mirësi dhe begati e Allahu xhaleshanu ndaj tyre. Ndërsa Beni Israilve I thot Allahu xhaleshanu duke ja përmendur të mirën, wa ja'alnakum akthara nafira, dhe neve ju shtuam juve si popullsi si numër pra, thot I madhi Zot në Kur'anin familjar. Allahu xhelle xhelaluhu neve nuk na orientojmë të kufizojmë pra numrin e fëmijëve absolutisht, por se na tregon se neve kemi përgjegjësi për ato fëmijë që do të kemi, që t'i edukojmë ashtu siç duhet pra me lejen e Allahu xhelle xhelaluhu. Diçka tjetër që ka lidhje
me çështjen e të pasurit fëmijë. Është një histori e bukur në Kur'anin famlar. E përmendi Allahu xhaleshanu në disa vende në Kur'an, por edhe në surën Ali Imran. Historia e Meriemës alayha salam, kësaj femre të devotshme, kësaj femre që e përmendi Allahu xhaleshanu dhe e la emrin e saj për kujtim pra në librin e tij. E them këtë fjalë jo sa me kalu radhën, absolutisht. Nuk e them sa me kalu radhën se kështu është përmend edhe ashtu. Po unë ju ftoj juve gjithëve që të futemi pak në historinë e saj. Edhe të shikojmë, domethënë, edhe të imagjinojmë rrethanat e devotshmërisë edhe të përkushtimit kësaj femre dhe kësaj vajze të devotshme. Allahu xhaleshanu u përmendi për Meriemen alayha salam se kur ajo falej në faltore, kur i vinte që e vizitonte Zekeria alayhi salam, profeti i Allahut. Jemi po në temën tonë pra. Mahnitej sepse gjente tek Meriemja frutat e stinëve të tjera në stinë të tjera. Frutat e një stine në stinë tjetër që nuk korespondonin fare. Dhe çuditë derisa e ka përmend Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar dhe i thot Zekeria alayhi salam, qala ya Maryam anna laki hadha. O Maryam, nga të vijnë ty këto ushqime dhe këto fruta? Qalet huwa min indillah. Çai thot Meriemja, ishte akoma e re e vogël. Ishte e re e vogël, akoma nuk ishte bërë një grua, domethënë, që ti ishte e martuar ose ti ishte e pjekme e sprovuar në jetë. Një femër shumë e re akoma i thot këto janë prej Allahut xhaleshanu, janë mirësi prej Allahut xhelle xhelaluhu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Allahu xhaleshanu furnizon atë që don pa hesab, pa llogari. Dhe këtu me sa duket nga renditja e ajeteve, kjo vajzë bëhet shkak dhe inicion ose inspiron domethënë profetin e Allahut xhaleshanu, i cili më njëherë hunalike da'a Zekeria rabbe. Një vajzë e vogël që jep spunt të një profetit madh, si Zekeria alayhi salam, i cili më njëherë duke pa se Allahu xhaleshanu i cili krijoi ligjet e natyrës, është ai i cili mund të krijojë krijesat edhe mund të bëjë që gjërat funksionojnë edhe jashtë ligjeve të natyrës, ngrihet mihrab dhe thot hunalike da'a Zekeria rabbehu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. O Zot, ty të lutem, më dhuro dhe mua pasardhës të hajrit. Megjithëse mosha ime është e thyer, megjithëse nusja ime nuk bën fëmijë, shpresën tek ti o Allah e kam shumë të madhe, ashtu siç frutat e dimrit vinë verë dhe frutat e verës vinë dimër, ti je ai i cili krijon gjithçka ashtu siç don. Edhe unë të kërkoj ty o Zot jashtë çdo parametri, duke besu, pra duke pas besimin te ti, të m'japësh mu mirësi pra që të kem edhe unë pasardhës të hajrit dhe të vazhdoj profecia edhe tek pasardhësit e mi. Ndalu vlla ime dhe motra ime tek surja e Enbiya, ke 3 lutje të bukura nga profetët e Allahut. E para është lutja të cilën e kemi edhe në temën tonë, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Merreni për veten e juaj. Tregojani edhe të tjerëve. Tek ajete 80 e ca është një faqe që ka 3 lutje të mëdha profetike. E para është lutja e Zekerias që kemi ne, megjithëse vjen e fundit për nga renditja, thot o Zot mos më lë mua të vetëm, ti je më i miri i dhuruesi trashëgimtarëve ose ti je trashëguesi më i mirë. Nëse ai person i cili është i sprovuar me mospasjen fëmijë, do ta bote shumë shpesh, do ta bote me shpirt këtë lutje, ka shumë mundësi që Allahu xhaleshanu t'i japi fëmijë. Kanë thënë shumë njerëz dishëm që është e provuar me kjo dhe kanë provuar shumë shokët tonë, edhe vëllezërit tonë, edhe Allahu xhelle xhelalu i ka dhënë fëmijë. Mas disa vjetësh martesje nuk kishin fëmijë. Ke lutjen tjetër po në të njëjtën faqe në surën Enbiya, ku Allahu xhaleshanu tregon për Ejubin, njeriu e sprovuar. Thot Rabbi inni mesani ad-durru wa anta arhamur rahimin. O Zot, mua më ka kapluar e keqja, sprova dhe ti je më i madh i mëshirues. Thot Imam Ibnul Qayyim al-Jauziyja rahimullah librin el-Fawaid.
thot, nëse njeriu këtë lutje do ta bëj 7 herë në momentin që ka siklet, ka për t'ia larguar Allahu xhaleshan në sikletin. Është e provuar, thotë, e kam provuar edhe vetë. Ndërsa përpara kësaj ke lutjen e Yunusit alayhis salam, ato cilën e përmendëm në mbas namazit të qindis, ku thot la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Në hadith i cili është hasan, është i mirë, pra që vlen të argumentohesh me të. Thot profeti alayhis salatu wassalam, kush ka hall 40 herë thot këtë lutje, me lejen e Allahu xhaleshanu ka për t'ia larguar Allahu xhelle xhelalu lutjen edhe hallin. E i madhi Zot të lutjen nuk na i tregoi kot që të shkruan aty në Kur'an, por që ne ti përdorim të bëjmë pjesë të jetës tonë. Nëse ke hallë, siklete, probleme, nëse e sprovuj që s'ke fëmijë, atëherë lutju Allahu xhaleshanu të fali ty, pra. Të lutju Allahu xhaleshanu me këto lutje ka për të fal Allahu xhaleshanu mirësitë dhe begatitë e tij. Me lejen e Zotit xhaleshanu nuk po e zgjas më fjalën time. Desha t'ju them vëllezërit e mi dhe motrat e mia se do të kemi pranë temë nesër me lejen e Allahu xhaleshanu siç edhe është tek programi i këtij aktiviteti. Diçka mos e harroni kur fëmijët i kemi përgjegjësi para Allahu xhaleshanu. E nëse, siç e thash, gjithë secili prej nesh do t'ja vej detyrë vetes vet, do t'ja vej objektiv vetes vet, që do punoj me fëmijët e mi, do mundohem me sa të kem mundësi, që t'i jap atyre besimin me lejen e Allahu xhaleshanu, që atyre t'i jap edukimin dhe arsimin, vallahi ka bëj punë shumë të madhe me cilën do të dali faqebardh përpara Allahu xhaleshanu. Mos i neglizhoni fëmijët, mos i leni fëmijët masdore, mos i merrni fëmijët pra me të lehtë edhe me të kollajt, edhe mos i leni ato me shpërfillje. Absolutisht tregoni për kujdesin, bashkë me dashurinë që i falni, bashkë me përkushtimin për ushqime, për veshmbathje, jepini atyre pra edhe besimin, edhe edukimin, e do t'ia shihni hajrin këtë jetë edhe në jetën tjetër, sikurse edhe duaja dhe lutja pra që duhet për fëmijët me lejen e Allahu xhaleshanu. Zoti ju shpërbleft edhe Zoti ju nderoft, Zoti ju fal për mirësive dhe begative ti. Amin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad.